Mbetet ende pa autor dhe motiv atentati dështuar me lëndë plasëse ndaj Suida Kukës, drejtore e operatorit të kujdesit shëndetësor në Shkodër. Tritol Vënsi, sipas pamjeve të kamerave të sigurisë, u afrua me motor dhe vendosi pakun bomb në gomën e parë të mjetit luksos të zyrtares vendore të parkuar para institucionit që drejton. Ekspertët e policisë dhe prokurorisë së Shkodrës po punojnë për të identifikuar autorin, që sipas pamjeve është një njeri, por kamerat e sigurisë në zonë mësohet se nuk ofrojnë pamje të qartë. Qëllimi i vendosjes së eksplozivit mbetet ende mister. Hetuesit nuk i kanë ndihmuar as dëshmia e zyrtares. Suida Kuka në dëshminë e parë mësohet se ka deklaruar se nuk ka konflikte me asnjë person dhe nuk ka marrë më parë kërcënime. Ndaj hetimi mësohet se është trirë në disa pista, mes të cilave nuk përjashtohen as ato për shkak të detyrës. Ishte rreth 200 gram eksplozivi lidhur me mekanizëm shpërthimi dhe i mbështjell me një letër kruasani. Bombën e zbuloi vetë zyrtarja para se të hipte në makinë pas orarit zyrtar të punës. Ajo ngriti alarmin tek policia lokale, ndërsa 2 ore 30 minuta më pas, ekspertët Gjenio kryen shpërthimin e komanduar. Suida Kuka më herët ka mbajtur pozicionin e drejtore së njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Shkodër dhe në muajin maj ishte emëruar drejtore e operatorit të kujdesit shëndetësor për Veriun.